Tryeza e parë ndërqeveritare Shqipëri-Bashkimi Evropian e 19 korrikut në Bruxelles, ku nisën zyrtarisht negociatat për antarësim, do të pasohet nga shumë takimet e tjera, mes negociatorve shqiptar dhe teknicianëve evropian. Në takimin me grupin e negociatorve shqiptar, kryeministri Edi Rama kërkoi prej tyre seriozitet dhe angazhim maksimal. Dua që në Bruxelles të flitet për seriozitetin, të flitet për këmbulljen, të flitet për kapacitetet dhe të flitet për cilësin e punës së skuadrës shqiptare. Unë jam në dispozicion, gjithë qeveria do jetë në dispozicion, dhimbje koke për procesin do t'i keni, do t'i mbani edhe do ndjeheni shpresoj të nderuar që ju takoni juve t'ju dhe mbi koka për një gjë që është kaq historike. Shefi ekzekutivit lajmëroi ngritjen e një këshilli ndërministror për çështjet evropiane, për të koordinuar çdo hap që do të hidhet gjatë negociatave. Do të mblidhet në mënyrë periodike me kërkesë të ministres së shtetit sa herë që është nevojshme që të bëhet një bilanc, apo të adresohen problematikat caktuara, apo të nënvizohen dobësitë caktuara të cilat kërkojnë një adresim të natyrës politike. Ministri e shtetit Majlinda Dhuka, një herë shkruajtë negociatore, kërkoi shpejtësi dhe bashkëpunim maksimal nga ekipi, ndërkohë që ministri për Europën dhe punët e jashtme Olta Gjaçka garantoi mbështetjen personale dhe të qeverisë. Momenti është historik. Besimi që na është dhënë është i veçantë. Do t'ju lutesha për bashkëpunimin tuaj maksimal. Do të komunikojmë përsëri. Si ministri e jashtme do t'ju vëmë dispozicion gjithë ekspertizën tonë, gjithë rrjetin e përfaqësive, por dua t'u them që jemi edhe një dialog të vazhdueshëm me gjithë vendet antare për të marrë prej tyre ekspertët më të mirë të këtij procesi. Në negociatat me Bashkimin Evropian do të shqyrtohen 33 kapituj, ku i pari që hapet dhe i fundit që do të mbyllet është kapitulli për shtetin e së drejtës, zbatimin e ligjit dhe luftën kundër krimit dhe korrupsionit.